Mirëmbrëma të nderuar shikues të Klan Kosovës, jeni me lajmet e orës 20 në fillim kryetitujt. 28 maj ose 4 qëtëshori janë datat kur pritet mbarë në zgjedit e parakoshme parlamentare. Klan Kosovë mëson nga burimet veta se PDK e LDK do t'i japim fund bashkëpunimit të tyre me 25 prill. Një institut zviceran ka konstatuar se Dafina Zhubi nuk ka kryer vetvrasje, por është vrarë. 35-vjeçarja ishte gjetë e vdekur me 17 shkur 2016 në banesën Astrid Dibrës në Prishtinë, ku i fundit ishte liruar nga paraburgimi. Policia i ka dhënë fund shtimit të masave të sigurisë që është bërë në ditët e fundit në vend pas alarmit për sulme të mundshme terroriste. Burimet Klan Kosovës marrin vesh se plani forcave të rendit është më i është kthyer normalitetit. Policia në Ferizaj ka arrit kap hajnin armatosur i cili kishte hyrë dhe kishte plagosur një person në shtëpinë e tij. Grabici që u kap nga familjarët e sulmuar është dërguar në mbajtje ndërsa viktima për trajtim mjekësor. Asociacioni Tremtina në ndim për Ballkanin sot ndau donacion në vlerë prej 60.000 euro për dy institucione publike në Gjakov, aty u ndihmuan shkolla fillore Emin Duraku dhe spitali i këtij qyteti. Prinç kafe turke, gjeje princin. Kosovarët pritet të votojnë në zgjedhjet e parakoshme në fund të muajit të ardhshëm ose në fillimin e 30 ditëshit pasues. Klan Kosova mëson se 28 maj ose 4 qershori janë datat kur qytetarët besohet se do të mësyjnë kutitë elektorale për të shfaq preferencat e tyre politike. Këti zhvillimi të madh për vendin i paraprin një tjetër ngjarje e rëndësishme. Kjo ka të bëjë me prishjen e koalicionit aktual qeverisës. Burimet televizionit thonë se kryetari PDK-s Kadri Veseli dhe ai LDK-s Isa Mustafa japin fund bashkëpunimit të tyre me 25 prill, një ditë më parë. Pra me 24 prill, çështja e demarkacionit pritet të jetë në rend dite në punimet e Kuvendit të Republikës Kosovës, pasi kështu do të vendos kryesia gjatë kësaj jave. Rezultati i votimit të marrëveshjes për kufirin me Malin e Zi nuk e përcakton fatin e koalicionit, i cili siç bën me dije burimi i klanit prishet më njëherë një ditë më pas. Kjo nuk kupton edhe shpërndarjen e menjëhershme të parlamentit. Sapo të bëhet zyrtare prishja e koalicionit, çështja e caktimit të datës për zgjedhjet e parakohshme i kalon presidentit. Ky sipas dispozitave, cakton datën e zgjedhjeve të reja, e cila në opcionin më të largët duhet të jetë 45 ditë pas shpërndarjes së kuvendit. E llogarit matematikore thonë se në rast se koalicioni prishet me 25 prill, atëherë zgjedhjet më zvoni duhet të mbahen deri në të dielën e 4 qershorit, pasi çfarë do datë tjetër e mëvonshme është jashtë kornizave kushtetuese për votimet parakoshme nacionale. E datë më e preferuar se kjo, siç i është thënë klanit, është 28 maji e diela e fundit e majit. E në këto zgjedhje, lëvizja vetëvendosje si pas të gjitha gjasave do të hyjë së bashku me ndonjë subjekt tjetër politik. Krijimi një koalicioni parazgjedhor po jepet edhe si arsye pse kjo lëvizje ka aplikuar që të regjistrohet si parti. Kur të dalë në fushat për zgjedhje lokale dhe ato parlamentare, vetë vendosje më nuk do të jetë levizje. Subjekti me i madhë opozitar po synon që brenda 30 ditësh të shëndrohet në parti politike. Bile kërkesa për një gjë të tillë është dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që është premte në javës e kaluar. Është përfaqësuesi i këtij subjekti në KQZ Adnan Rustemi që e pohon se veprimi ndikohet nga ligji për zgjedhjet, pasi ai u pamundson lidhjen e koalicioneve parazgjedhore lëvizjeve qytetare. Me qëllim që të krijohet mundësi dhe të hapet mundësia do të jenë një koalicioni të mundshëm parazgjedhor, lëvizja ka bërë këtë veprim krejtësisht teknik të kalimit nga iniciativa në parti të regjistruar në KQZ. Megjithatë, Rustemi këmbgul se asgjë nuk do të ndërrohet në filozofinë politike të vetëvendosjes, edhe kur të jenë parti politike. Nuk do të ketë asnjë ndryshim as në aspektin organizativ e funksional, as në atë politik. Lëvizja vetëvendosje i ka dokumentet e saj themeltare, siç është statuti në bazë të cilit është e organizuar dhe funksionon, dhe në bazë të cilit do të vazhdojë të funksionojë edhe si e regjistruar tashmë në KQZ. E një hap të tillë të vetëvendosjes po përkra edhe analisti Halil Matoshi. Ai thot se vetë një mënyrë për të larguar PDK në LDK nga pushteti është lidhja e koalicionove parazgjedhore. Është vështirë që të nxijeve në opozit pa
koalicione pavazgjedhore. Pra ndaj, kjo është levizje e mirë, kisha me qyt taktike e vetëvendosjes dhe uroj që praktikisht ky pushtet të shkoj në opozit. Pos kësaj, Matoshi vlerëson se Kosova nuk ka nevoj për levizje qytetare. Kosova prej 17 shkurti 2008 është një shteti pamvarën dhe nuk ka nevoj më për levizje të ndryshme politike, por ka nevoj për parti moderne. Publicisti Halil Matoshi pos kësaj shtoi se vetëvendosje duhet të largojë nga vetja retorikën e fort nacionaliste dhe të forcojë edhe më shumë atë të luftës kundër korrupsionit. Vetëvendosje që ishte krijuar si organizatë aktive qytetare nga vitit 2005, që ishte ndërruar mision duke u bërë lëvizje politike në fund të vitit 2010. Ndërkohë, disa deputet nga Kuvendi Kosovës po marrin pjesë në konferencën parlamentare globale të organizuar nga Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Pjesëmarrjen e ka bërë të ditur vetë deputeti nga Radhë e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Salih Morina, i cili aty po shoqërohet nga kolegët Devahire Izmaku, Safete Hadrxhonaj, Dorontina Maloku, Arben Gashi dhe Fisnik Ismaili. E shefi i këtyre deputetëve qëndroi në Emiratet e Bashkuara Arabe në Dubai. Kadri Veseli mori zotimin se do të organizohet një forum për investime në Kosovë. Për mundësi që ofron Kosova për investime u fol në Dubai. Bile për investitorët potencial nga Emiratet e Bashkuara Arabe, do të organizohet edhe një forum ekonomik në këtë vend. Për këtë, kreu i kuvendit Kadri Veseli mori për kraje edhe nga Ministri Punëve të Jashtme të Emirateve të Bashkuara, Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan. Nga pjesa e tetorit, kemi një dakordim që të kemi një konferencë biznesor, një forum biznesor, ku do të jenë të ftuara të gjitha udhat ekonomike, të gjitha bizneset e cila do të jenë nga të interesuar nga Republika e Kosovës të vinë këtu në Emiratet e Bashkuara Arabe, pastaj të shiqojnë edhe mundësitë e bashkëpunimit dhe zgjerimit veprimtarisë të bizneseve të cilat janë aktualisht duke vepruar në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Republikën e Kosovës. Endi Koçiri këtij takimi kërkoi që në këtë forum të investitorëve të paraqiten plane konkrete për investime direkte në Kosovë. Në Dubai Veseli takoi edhe ministrin e ekonomisë Sultan bin Saed Al Mandoure, ku ka prezantuar edhe potencialet që ka Kosova për investime në agrokultur, turizëm e industri. Kemi të bëjmë iniciativa drejt për drejta për investime direkte në Republikën e Kosovës nga Emiratet e Bashkuara Arabe, të sjellin përvojën e tyre dhe njëjtën ku kapitalin në vendin tonë. Kjo është përvoja cila i duhet Kosovës, orientimi tërësisht perëndimor dhe marrja e iniciativa nga gjithë bota cilat janë dërmarsie. Ne shpresojmë shumë se në përfundimin e kësaj vizite do të kemi edhe rezultate konkrete cilat dëlidhet me investime shumë milion që në Republikën tonë. E Ministri Ekonomisë tha se Emiratet e Bashkuara, Kosovën e shohin si vend strategjik për investime. Sipas Sultan bin Saed Al Monduri, Kosova ka potencial dhe resurse për zhvillim ekonomik, andaj duhet shfrytzuar ato që vendi të ecë përpara. Ndërsa, prezidenti Hashim Thaçi ka paralajmëruar se shumë shpejt Serbia do të paditet për gjenocidin që ka kryer në Kosovë. A këtë ka thënë në përkujtim të masakrës në Poklek të Drenasit kryer 18 vjetë më parë. Thaçi në llogarinë e tij në Facebook ka shkruar se në këtë fshat, forcat serbe vranë dhe masakruan 54 antarë të familjes Muqolli dhe Elshani, shumica prej tyre gra, pleq e fmi. Në të njëjtën ditë sipas tij, ata vranë 24 shqiptarë në fshatin Qikatov e Vjetër. Ata që ka shkruar se bashkëndjen me dhimbjen e këtyre familjarëve. Bile si pasi shteti Kosovës asnjëherë nuk do t'i haroj këto krime dhe shumë shpejt do t'a padis Serbin për gjenocid në Kosovë. Ka disa vjet që ligji për klasifikim të informacionit ka hyrë në fuqi, por zbatimi i tij po has në vështirësi, madje disa institucione gjyqësore prokuroriale ende nuk kanë miratuar legjislacionin sekondar për zbatimin e tij. U mbushën gati 7 vite që kur ligji për klasifikim të informacionit e verifikim të sigurisë ka hyrë në fuqi, por zbatimi i tij nga organet publike në Kosovë po del të jetë i pakënaqshëm. Këtë e ka konstatuar dhe Komisioni për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare për Inteligjencë që ka bërë monitorimin e zbatimit.
E këtë ligj fare pak janë duke aplikuar edhe sistemi prokurorial ai gjyqësor. Madje këto dy sisteme edhe pas 7 vitesh ende nuk kanë miratuar legjislacion sekondar të domosdoshëm. Në këshillin prokurorial megjithatë pohojnë se ligji po zbatohet në tërsi. Duke ditur natyrën e punës së organeve të sistemit prokurorial, të gjitha dokumentet që hartohen apo janë produkti tyre vlerësohen në aspektin e sigurisë, duke u bazuar në ligjin e lartësekur dhe në akte tjera ligjore në fuqi. Por KPK e ka pranuar se nuk kanë miratuar ende legjislacionin sekondar, veç se kanë thënë se janë në fazën finale. Për zbatimin e këtij ligji, Klan Kosova ka pyetur tash 7 ditë edhe prokurorin e shtetit e këshillin gjyqësor. Por këto dy organe fort të rëndësishme për shtetin nuk kanë kthyer përgjigje. E monitoruesit e pavarur kanë goxha vërejtje në zbatim, kjo krahas mungesës së rregulloreve për klasifikim të informacioneve. Ne shohim pothuajse për ditë informata, dokumente gjyqësore prokuroriale që dalin në publik, të cilat në një mënyrë apo tjetër i pengojnë apo i dëmtojnë hetimet në rastet e caktuara. E mungesa e akteve nënligjore për zbatimin e ligjit për klasifikim të informacionit, sipas Institutit Kosovar për Drejtësi, mund të sjellë keqpërdorime nga ana sistemit gjyqësor dhe prokurorial. Një farmyri ofron imunitet të plot prokurorëve, gjyqtarëve apo pozitave të tjera të cilet në mënyrë tjetër, në një apo mënyrë tjetër mundën të keqpërdorin pozitën e tyre zyrtare dhe këto një farmyre mbesin të pas bulluara nga publiku apo nga mungesa e llogaridhënies në sistemin gjyqësor dhe prokurial. Ndërkohë, Klan Kosova ka pyetur edhe policinë e shtetit se a respektohet ligjin e fjalë, pasi edhe për të komisioni parlamentar ka pasur vërejtje. Por ky institucion ka konfirmuar se ka miratuar 3 akte nënligjore për zbatimin e ligjit për klasifikim të informacionit dhe verifikim të sigurisë. Ndërkohë, raporti këtij komisioni ka gjasë të përmendet edhe të martën ku raporton shefi AKI-s, derisa për të pritet të diskutohet gjëre gjatë në seancë plenare të mërkurën. Policia e Kosovës i ka dhënë fund shtimit të masave të sigurisë që është bërë në ditët e fundit në vend. Burimet Klan Kosova marrin vesh se plani forcave të rendit që ishte bërë gjatë festës së Pashkëve për siguri më të madhe të objektet fitare, patrullime më të shpeshta, shtimi orëve të punës dhe heqja ditëve të pushimit për zyrtarët policor tashmë i është kthyer normalitetit. Shtimi i masave të sigurisë në Kosovë ishte bërë pas paralajmërimeve se mund të kishte sulme terroriste. Emurat Jasharit i është vazhduar masa e paraburgimit edhe për 2 muaj nga gjykata themelore në Prishtinë për tentim vrasjen e avokatit Azem Vllasi. Lajmin për vazhdimin e paraburgimit e ka konfirmuar avokati mbrojtës i Jasharit Emrush Kastrati. Ky i fundit ka thënë se së shpejti pritet që Jasharit dërgohet në shërbim psikiatrik për të parë se ku saktësisht qëndron problemi i gjithë kësaj çështje. Azem Vllasi ishte plagos me 13 mars në banesën e tij në qendër të Prishtinës. Bashkë me Jasharin ishte arrestuar edhe Avni Lumnica me dyshimin se si pjesëtar të organizatës Syri i Popullit kishin tentuar të vrisnin Vllasin, por edhe persona tjerë publik e politik brenda Kosovës. Një institut zviceran ka konstatuar se Dafina Zhubi, 35 vjeçare, nuk ka kryer vetvrasje, por është vrar me 17 shkurt të vitit 2016. Kjo ekspertiz ju dorzua prokurorës së re të rastit Ferdane Sulejmani, por kjo e fundit nuk di asgjë për të, për shkak se është në pushim mjekësor. Ek tu, ka shkem, mas pore që tu, ka shkem që tu. Unë që tu e mbet. Ky rrëfim i Astrid Dibrës për rrethanat e vdekjes së Dafina Zhubit po kontestohet nga një ekspert zviceran. Urlich Zollinger, specialist i mjekësisë ligjore dhe forenzikës, në bazë të shkresave të lëndës, videove dhe fotografive të marra nga Prokuroria Themelore e Prishtinës, ka konstatuar se 35 vjeçarja u vra në banesën e të dyshuarit. Ekspertizën e ka kërkuar babai të ndjerës Selim Zhubi, që është nën shtetas i Zvicrës, e gjetjen e saj e konfirmon avokati i familjes Naim Rudari. Eksperti mendon se nuk ka pasur mundësi që ajo nga ajo pozit që ka qenë në këmbë ta godas vetën dhe të largohet as larg në një distancë prej 2-3 metrash. Po pasi që ai mendon se goditja e trurit të madh është një vdekje përnjëhershme. Përveç mungesës së grimcave të barutit në duart dhe trupin e të ndjerës, gjë të cilën e kanë konstatuar edhe ekspertët e forenzikës kosovare, eksperti zviceran ka konstatuar se në rast të vetvrasjes në duart e të ndjerës do të duhej të kishte edhe pika gjaku.
Jo bindëse se ky rast ishte vetë vrasje, për të ishte dhe fakti se ku gjet arma. Edhe pozita e armës, ekspertiz Vistrana japë se nuk do të kështë mundur të gjendej në mënyrën si që është gjetur këto në bazë të fotografive dhe vendit të ngjarjes. Po, për këtë armë, Zollinger ka ngritur edhe dyshimet të tjera. Nga gjuajtja e cila deri tani është pretenduar se është shkaktuar vdekja Dafinës, ekspertiz Vistrana mendon se ajo gjuajtje ka qenë vetëm një gjuajtje mbulesë, sepse ai pretendon se asaj gjuajtje i ka paraprirë një gjuajtje paraprake e cila edhe ka shkaktuar vdekjen. Kjo ekspertiz ju dorëzua prokurores së re të rastit Ferdane Sulejmani më 27 mars të këtij viti. Por, kjo e fundit përmes telefonit i tha Klan Kosovës se nuk di asgjë për të, për shkak se është në pushim mjekësor. E me gjithë syla, avokati që mbron personin e dyshuar për vrasjen e Dafinës, Astrid Dibrën, raportin e Institutit Zviceran Forensikons e quajti mendim, i cili akoma nuk dihet nëse do të marrë statusin e provës. Kështu, ky vazhdon të deklarohet se imbrojturi i tij është i pastër sa i përket këtij rasti. Në anën tjetër, eksperti Zollinger është shprehur i gatshëm që të intervistohet nga organet përgjegjëse rreth ekspertizës së tij në këtë rast, derisa rastin, sipas avokatit Rudari, po e përcjell edhe Ministria e Drejtësisë e Zvicrës. Se si do të procedohet rasti më tutje? Ndërkohë, avokati Syla konfirmoi për Klanin se i dyshuari Dibra, të cilit prokuroria më parshme e këtij rasti, Fitore Sadikaj, ja kishte zbutur masën e sigurisë nga paraburgimi në paraqitje në polici, është në Kosovë dhe çdo të hënë paraqitet në organet e rendit. Organet e drejtësisë do të kenë punë edhe në Ferizaj, atje në shtëpinë e bashkim Reshanit, hyri një hajnë, kryefamiljari e hetoj atë, por mysafiri paftuar nuk hezitoj të gjuaj me armë në drejtim të ti. Këtyre shkallëve të shtëpisë të ti, bashkim Reshani kishte hasur në një person të panjohur. Për më tepër, mysafiri i paftuar ishte i maskuar dhe i armatosur. Të konë migja në banë, edhe hajnë një konë atë. Të dorë migja për banës, e të dorë për dhomës, edhe janë taku këtë. Pastaj kam vazhdu të poshtë të kacafit. Gjithë kjo situatë që përfundoj edhe me të shtena armësh, nga të cilat bashkimi mbeti i plagosur, si pas nipit të tjerë arbënorit, ndodhi në orën 3 të mëngjesit të së djeles. Ky ju vu prapa hajnit bashkë me të atin. Kanë dollë krizma, unë jam qumin e herë, kom zbritë poshtë, kom po këto në të kacafit, kopër, ja kena hej kormën. Në këtë përleshe edhe vetë arbënori mbeti i lënduar. Edhe këto më kam shumë me shufër, këtë në kry, kam penjët këtë. I panjohuri që erdhi në vizit në Lëshkobare të Ferizajit, kur familjaret ishin në gjumë, ishte treguar i kujdesur për të mos bërë zhurmë. Sa ishë përgatitë mirë, kishë marë këpucët e të ropër. S'kishtë të vonuar shumë e këtyre ju këshin ardhë në ndime dhe fqintë. E kumë një zhurmen, sa qyre shao bonkurë, në verë të në burën e këti Ibrahimit, është një zhurmen modër, paleshe, armë, triherë ka krisë armëja. Kështu, këta të tretë ndimuar dhe nga fqintë këshin bajtur të panjohurin për disa minuta deri sa kishtë arritur policia dhe kishtë arrestuar atë. Në vendin e ngjarjes, sipas një raporti të forcave të rëndit, u gjet një revolë, dy gëzhoja, dy predha, një maskë dhe një palë dorëza. Bashkimi i plagosur që kishte ardhur nga Gjermania për pushime është duke u trajtuar në ÇKUK. E një projekt infrastrukturor do të nisë së realizuarit të martën. Kryeministri Sa Mustafas bashku me Ministrin e Infrastrukturës Lutfi Zharku do të inaugurojnë fillimin e punimeve për zgjerimin e rrugës Prishtinë-Veternik, e cila do të jetë rruga e parë në Kosovë me 4 korsi në një drejtim. Ky segment rrugor do të zgjerohet në të dy anët e rrugës me nga 2 korsi të reja, me gjerësi prej 3.5 metrash për secilën korsi. Po ashtu, në të dy anët e rrugës do ndërtohen trotuare me ndriçim dhe shtek të biciklistëve. Projekti është para part realizohet me 2 lote. Loti par do t'je drejtimi Prishtinë-Veternik, krahu i majtë i rrugës, i cili si pas kontratës parashihet përfundoj brenda 150 ditësh pune me një gjatësi prej 1.5 kilometrash dhe me kosto prej 1.5 milion euro. Ndërsa loti 2 është drejtimi Prishtinë-Veternik, krahu i djathtë i rrugës me kosto prej 1.4 milion euro. Punimet e lotit 2 si pas kontratës parashihet të përfundojnë brenda 110 ditësh pune. E
Në pej për pak dit do t'jetë gati parku i aventurave, ku ka plot loja e sfida për fëmi e të rritur. Investitorët dhe drejtuesit e pejës po besojnë se ky do t'jetë një vend atraktiv, jo vetëm për banorët e kësaj ane, por edhe më gjerë. Sigurisi kushtohet kogja rëndësi. Kjo pasi që sfidat në këtë park në zatrat të pejës nuk janë pa rreziqe. Ky park do të përmbajë lojra të ndryshme për fëmijë dhe për të rritur, dhe do të ketë mjaft shumë adrenalin, andaj edhe quhet parku i aventurave. Njëkohësisht, ky park është i vetmi në rajon. Por ky park ende nuk është hapur zyrtarisht. Sipas investitorëve që janë tripal, ka ende punë për të bërë. Komuna ka përqindin e vetë, ne tanën edhe sfisi, sfis kontakti. Ka me qenë edhe një hulaj, Big Sphinx, gisojnë, ajo është ka me qenë në pjesën tjetër atje, ka me qenë diku në alësia 16 metra në alësi, levizja e saj ka me qenë 32 metra. E krejt kjo investim prej rrëth 120.000 eurosh, po bëhet vetëm për një qëllim. Jo mi fitu milionat, po mi arktu miliona njëz. Gjatësia e këtij shtegu është rreth 300 metra e përmban sfida prej më të ndryshmeve. Punët që po bëhen këtu po e gëzojnë edhe gazmen Muaxherin. Kjo pasi komuna e Pejës investoi 10.000 euro. Kjo tu i shtu tash tri via ferrata që do të jetë, dy zipline, paragliding, shtigjet e ngjitjes të përshkambi, domethënë po e bën Pejën një destinacion turistik për turistë që janë të prirur ka avantura, janë edhe shtigjet e ecet, majet e Ballkanit. Komuna pritet të investojë edhe në infrastrukturën rrugore që çon në këtë pjesë të qytetit. E hapja e këtij parku të aventurave pritet të bëhet në fillim të muajit maj. E shkolla Emin Duraku në Gjakov dhe spitali i këtij qyteti përfituan një donacion në vlerë prej 60.000 eurosh. Në fakt, atyre ju solli invertar i ri nga asociacioni Trentina në ndihmë për Ballkanin. Të gjitha bankat e karriget e vjetra u larguan nga klasat e shkollës Emin Duraku në Gjakov. Por nevojat e nxënësve e mësimdhënësve, këtu u solli invertar krejtësisht i ri. Për këto banka e karrige, kjo shkollë pati shumë nevoj. Një donacion shumë kupti plot në vlerë afro 50.000 euro. Donacion ky që nuk e prek fare asnjë buxhet të Kosovës. Për ta parë inventarin e ri të hënën në shkollë, dolën edhe nxënësit e mësimdhënësit, ani pse ishte ditë pushimi. Sjellje së pajisjeve të reja ju gëzohen shumë këta që të martën do t'i kthehen mësimit pas pushimit pranveror. Këto banka është mirë pasi që në kanë ardhë, sepse kur ka një kualitet të mirë, atëherë ne kemi edhe një mësim të mirë dhe kemi më shumë vullnet. Këtë donacion për shkollën e bëri asociacioni Trentina në ndihmë për Ballkanin. Që disa vite kemi këtë organizatë për tonë që thjetë asociacione Trentina në jutë për Ballkanin, edhe që 8 vite jemi të i kontribua në për komunat e Republikës Kosovës, në spitale dhe në për shkollat të cilat ka nevojë. Bashk me Berishën i cili jeton në Itali, në Kosovë erdhën edhe disa bashkëpunëtor të tij që nuk kursehen për të ndihmuar. Kur e morëm vesh nga miku i Nazmiu se sa shumë ka nevojë Kosova për të këtilla donacione, që çojmë përpara arsimin dhe shëndetësinë, vendosëm që të kontribuojmë me çdo kush në këtë drejtim dhe gëzohem që ja dalëm. Por ndihmë nga kjo organizatë të hënën nuk mori vetëm shkolla Emin Duraku. Edhe spitali i Gjakovës përfitoi donacion që ishte shumë i nevojshëm për drejtuesit e punëtorët e tij. 40 kreveta me dyshek, 20-30 hormona për personel për mantille gjonatira, 25 hormona për barna, 7 otomona për bartin e pacientave, 40 karika. Krejt inventari spitalit dhe shkollës kushtoi rreth 60.000 euro, ai u ble në një kompani kosovare. Të martën, Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Ertem Bajrami dhe Kryetari Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, Shkencës dhe Kulturës Raman Jasharaj do të nënshkruajnë kontratën e re kolektive të arsimit në Kosovë. Me këtë kontratë, përcaktuan të drejtat posaçme dhe obligimet e të punësuarve në institucionet publike dhe private të arsimit parauniversitar dhe ati universitar, të drejtat dhe obligimet e punëdhënësit, si dhe të drejtat dhe obligimet e palëve nënshkruese. Paraprakisht, Jasharaj ka paralajmëruar grevë nëse nuk arrihet të nënshkruhet kjo kontratë e re.
Dalim në arenën ndërkombëtare. Recep Tayyip Erdogan doli triumfues në referendumin organizuar për ndryshime kushtetuese. Vet ai këtë quajti reform historike për vendin, por ka edhe nga ata që kanë dilema për ndryshimet që i japin kompetenca shtesë presidentit. 51.45% e qytetarve përmes referendumit i than po presidentit turk Recep Tayyip Erdoganit dhe ndryshimeve kushtetuese në këtë vend. Kështu votimet e së djeles vullosën rritjen e fuqisë së presidentit. Mirë po 48.6% e qytetarve në Turqi, përfshirë qytetet kryesore si Istanbul, Ankaraja, Izmiri, votuan kundër ndryshimeve. E pas të dhënave zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, vet Erdogan rezultatin e quajti fitore të pastër. Me këtë referendum, shteti që shtrihet në dy kontinente ndryshon 18 amandamente kushtetuese, të cilat e shndërrojnë Turqinë në Republikë Presidenciale. Në fjalimin e mbajtur pas shpalljes së fitores, Erdogan tregoi edhe për atë që e quajti detyrën e parë e që sipas tij do të jetë riksimi i dënimit me vdekje nëpërmjet një referendumi tjetër. Vota për të parin e shtetit turk shkuan edhe nga Kosova e Shqipëria. Sipas agjencisë Haberler, turqit kosovar zgjodhën Erdoganin, përderisa ata nga Shqipëria votuan kundër tij. E një njohës i politikës turke nga Kosova, po e shesi të mirë këtë ndryshim në politikën atjeshme. Ish deputeti i partisë të drejtësis, Amir Ahmeti, në infomagazin të Klan Kosovës, tha se me këtë referendum nuk forcohet Erdogan, por pozita e presidentit. Madje si pas ti, kjo do të sjellë stabilitet. Me rëndësishëm shumë stabiliteti, shikoni sot në mëngjes me njëherë ka fillu lira turke të ngritet për shkak të stabilitetit dhe të investime. Mos haro se kemi miliarda euro investime të jashtme në Turki. Madje, kjo sjellë të mira edhe për Kosovën. Unë mendoj që është një Turqi e fuqishme, është e mirë edhe për neve. Edhe për këtë arsye konsideroj se është e dobishme shumë e madhe. Është e dobishme edhe për aleatët e Turqisë. E opinionisti Albert Heta mendon se ky referendum u bë për jetgjatësinë e Erdoganit si president. Sipas tij, kjo mund t'i sjellë dëme Turqisë. Këto zhvillime munden me reziku pozitën e Turqisë si aliat i fuqishëm i Bashkimit Evropian, po dhe i Shtetet Bashkuara të Amerikës. Të shqetësuar me votimin pro të këtij referendumi janë shprehur edhe liderët evropian. Mandati Erdogan parashihej të skadonte më 2019, por se me referendumin e 16 prillit, ai si i pari i Turqisë do të jetë deri më 2029, gjë që e konteston opozita e cila po kërkon mbajtjen e zgjedhjeve të reja. Shërbimet e emergjencave në Portugali kanë njoftuar se një avion i vogël është rrëzuar në afërsitë një supermarketi në Lisbon, duke lënë të vdekur 4 pjesëtar të ekuipazhit. Po ashtu një person tjetër ka vdekur pasi është gjendur në afërsitë vendit ku është rrëzuar avioni. Komandanti i operacionit Miguel Cruz i ka thënë mediave se viktimat janë një pilot zviceran, 3 pasagjer nga Franca dhe një shofer kamioni nga Portugalia, i cili u godit nga avioni. Cruz ka treguar se avioni është rrëzuar vetëm pak minuta pasi është nisë nga aeroporti që gjendet rreth 20 kilometra në perëndim të kryeqytetit të Portugalisë. Shoferi kamionit ishte duke shkarkuar disa mallra jashtë supermarketit kur avioni u rrëzua. Presidenti Amerikan Donald Trump dhe bashkëshortja e ti Melanie për hir të parë kanë organizuar festën e rëtullimit vezve të pashkve të quajtur ndryshe Egg Roll. Shtëpia e Bart ka festuar për të 139 vet këtë fest, ku në oborin e shtëpis ishin grumbulluar mira persona. Për kundër që viteve të kaluara ishin rreth 35.000 persona, këtë vit kishte më pak njerës. Presidenti Trump deklaroj se qëllimisht ata kanë dash që këtë vit ketë më pak persona. E ata që kishin ardhur, presidenti së bashku me bashkëshorten, i mirëpritën nga balkoni duke u shoqëruar nga leporushi i pashkëve. Zonja pa lexoi një libër për fëmijë, ndërsa ndryshe nga Obama, Trump nuk doli për të lexuar me gruan e tij. Ai mbikëqyri vetë rrotullimin e vezëve, gar kjo ku fëmijët e vegjël shtynin vezë nëpër lëndin me lugë kuzhine. Okay, this is the first one. Çto tryez, çto pjat, çto gatim ka shije më të mirë kur gatuani me miellin Delino. Gatuaj me miellin e ri, gatuaj me dashuri. Delino. Në fond, ti kujtojmë dy nga titujt kryesor.
28 maj ose 4 qershori janë datat kur pritet mbahen zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Klan Kosova mëson nga burimet veta se PDK e LDK do t'i japin fund bashkëpunimit të tyre me 25 prill. Një institut zviceran ka konstatuar se Dafina Zhubi nuk ka kryer vetvrasje, por është vrarë. 35 vjeçare ishte e gjetë vdekur me 17 shkurt të vitit 2016 në banesën Astrid Dibrës në Prishtinë, e ky i fundit ishte liruar nga paraburgimi. Të nderuar shikues, ishin këtu gjitha materialet e përgatitura. Ju falenderoj për vëmendjen. Miru pafshim.